Përshëndetje, përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se vini në Fani Horoskop. Mirë se vini në Star Plus TV. Siç e shikoni, unë ndodhem në Breakdate, unë ndodhem në Pulej, po në fakt unë ndodhem në Velipoj dhe kam ardhur që të them horoskopin për këtë javë, dhe të jem sa më që nga ana mendore, por edhe nga ana shpirtërore, që ta pasqyroj tek ju horoskopin sa më sakt dhe sa më konkret. Shën Valentinin besoj se ja ka luft shumë mirë, sepse edhe unë ka marrë shumë përgzime, më ka ndalë jesë rrugës, sidomos vajzat, edhe Hotel Koloseu që isha. Pra unë e kam kalu shumë bukur, me thonë drejtin, Shën Valentinin. Këtë javë, pra në këtë emision, unë kam tëftum një nga studiuset e mi të shumë, që ose e mani mën, kam thonë që mas kravet mi gjithmonë kam disa persona që punojnë për mu dhe unë studioj bashkë me ta. Një nërto unë këtë javë e kam pra tëftum në studio që ju do të shikoni tek shenja Virgjëresha dhe tek shenja e Britësiapit. Tani, momenti më i mirë është të fillojnë me horoskopin dhe me shenjën e parë, shenjën e dashit. Java juaj nuk do t'jetë as pak e mirë në çift, sepse do t'keni disa probleme. Sidomos partneri është shumë provokativ, pra ai ju provokon dhe ju mat shpeshherë pulsin. Partneri është shumë nevrik, kështu që merrni masat e duhura, sepse mundet me ndonjë ndaj e pabame. Beqart nuk do të kenë takime të veçanta, thjesht kanë me dojnë me qpisë të tyne, edhe kanë me taku tezen që kishin 15 vjetë papa, sepse ka kenë në emigracion. Në studimin të shumë, të shenja dashit është edhe shenja e biciklistave. Me qëra fjallet e biciklistat, unë me ndoj që rinia sotme nuk duhet mu bazu vetëm e marë shkollën e naltë, o burra o shkollë, me shkollë naltë të heqë. Shifri më të marë shatë keqen, futno për biciklista, për gomista, për marangoza, kush ka me ne i bëk të punë? Disa kanë mu plak, disa kanë me dek, pra nuk është dëgja shkolla e nalt, varë në vath në vesh këtë këshil nga unë. Me që mu gujtua dhe bicikleta, pava i ri një shaktemin, kishe një biciklet shumë bukur, edhe i thosh, por zotin dhesha pa malen të bëj gjiro, zbat fjall mërbur, tha prej të zot, tha, e kam kujtim, tha prej mamit. Po mi e mërburë dhe është i malemi gjiru, me kemi dhe se më pëlqen, unë edhe të blej, dhe është po pik problemit. Zbat fjallë mërburë, shumë e vetëm kanë lutë, a mi e shqit, e se kam shqit. Po mi e më e thosh, unë tjep sot dush, po zbat fjallë mërburë, më kanë rafa, 10.000 lejsh në dorë, se kam lonë. Për e të zëmë mërburë dhe zbat fjallë, e kam kujtim. Pra, kështu më tha i shoku jem, nuk me e bicikletin, por me që jene tek 10.000 lekshi, do t'keni shumë të rënditje nga ana financiare. Pritën rritje qmimesh, pikërish këto qmime. Krypa, prejnë 200 lek, ka më oba 300 lek. Ufla, prejnë 350, ka më oba 400. Edhe kryesorja, tamli, prej 1.000 lek të katullart, ka më oba 1.500 lek e javën në që vjen. Unë studioj për ju, jetoj vetëm për ju, dhe këtë gja ju e dini shumë mirë. Në këto momente, unë kaloj pra tek shenja jeme, tek shenja e demit. Për Shën Valentini herë jam knaqo, zëti mal, natë për mu majtë në nështëja që kam kalu. Takova njene ndolla hangre dorke e tjere dini shumë mirë jo, po njene hem kërë hakut, me ma pa trupin, a di si e kam, tonë t'ka fshumem, hangre i do vëmë në bërk, ka që fërë t'go hangre sa i ranin protezat. Pa për zore, i gjithë dhe kështë të rejat, forta, në kosta ka t'u krejt. Pra, unë jam të meru, kur zhdeshe mirë, e shaf vetin tonë shenja, si me pa hangre që janë i tërbum. Nuk e di, i bej t'fall asaj vojzë, e kupten vete, ja kush është. Përsa i përket qifteve të shenjës demi, në qovë se ato dojnë që gjithë gjamë i shku mare mirë, duhet me ju hapë partnerit të tyne. Mos me i majtë gjanet për vedi, sepse nuk është e mirë kjo gjamë. Kryesorja është që nuk duhet me rajtë në qift, sepse rana i ka kom të shkurta, edhe heret avon ajo delë. Në shenjën e demit kam një histori shumë të bukur. Një ditë bukur veret, kishte hyp njani në pëmë. Kale një shak i vedi edhe shef në pëmë një ty. Qito bama i thot, Lene me i thot e jes jam të hangër kumëla. A ku për ty, i thot, sa gamar je mërbur. Po qa kumëla shme, i thot, për kja qërshi. A hu, i thot, gamar je ti, se kumëla ti kam gjithë mëne. Për qa dojnë ti, se jam i po përgatitë në në, për të zëtë rëzikët. Shenja demit me shnet do t'jetë shumë mirë. Do t'kejt disa luhatit të vogla me që kanë ndru edhe temperaturat. Sepse na kanë thonë që kanë orë disa re prej Afriket. Ta po bjen shime dhe, ta po bjen kërconje, që s'ta po bjen. Por kryesorja është që nuk duhet më vesh hol, sepse kur veshën a hol mardhasin, ose kur veshën a trash, thojmë plas me dzetit. Pra, një shqiptartë nuk kena rahati kur. Unë një këshilloj pra që t'keni kujdes
me shnetin e shenja e demit, siç është edhe shenja e jeme. Kalojmë tek shenja e tretë, tek shenja e binjakëve. Mos harroni se tek shenja e vegjërisë un kam të ftuarin special që do ta shihni vetëm pas pak. Kalojmë tek binjakët. Ju e dini që uni studioj edhe pleqt. A dini pse? Se kam pasi gjyshe që gjithmonë ka këshillu për mirë, edhe unë e falenderoj shumë, edhe për këtë që jam tesh jam vetëm falësoj. E ka një 50 që ka dek, por rëndësi ka që unë e kujtoj. Një ditë të kalu rrugës, ishte një plaka dhe një plaka dhe i thët kja plaka këti plakut, shife marburë i thot kjo djali që den televizor. Edhe nga i rras mu bo zemra mal edhe përshnes këtë plakën edhe këtë plakën, por përshnes tanë moshën e tretë. Por, një studimi jemi është kështu, një plak edhe një plak, pra një qift pleç, shkunin për Shën Valentin, me shiju se të fort janë, me thonë drejtin, thonë për shijoj me Shën Valentini tek një restorant, po hajme po pim. Shumë bukur u ullën një tavolin shumë për dy vetë, vjen kamarjeri e thotë si a kalut, gëzuar festen, që keni qef mi u shërby. E thotë kja plaka, e thotë mu mjep i thotë i pjatë supë, kurse burët i thotë me një bëftek të mirë me kortolla. Shumë bukur shkan kamarjeri, bjen supën, bjen bëftekun. Masi i hojnë, sret kjo plakut është i kamarjerin. O kamarjeri, thot, a ke mundësi i minut? Vjen kamarjeri, ordna zot një, thot, që ke nevoj. A ke mundësi, thot, mu një supë edhe grusin bëftek me kortolla? Pa më e thot, unë tabi, thot, po mbëndi që që di. Pse nuk më the që i shfillim, bjen një supë i bëftek, një supë i bëftek. Po nuk thosh, i thot, me mi pru këtate dyja për herë se kena një pol lëmë. Pra, kjo është një rast shumë i bukur, shpresoj që të mos jetë shpifa tyne që janë të hunger book në këto momente. Qiftet që janë më të rinjë dhe janë në moshën e tretë, nuk duhet mi tregu shoqnisë çdo gjë. Gjaja më e mirë është që të jenë sa më tepër sekret. Mos me zonë besë gjithkujt, sepse sot nuk i ke besë as vlej vlas, as motra motres, pra ju duhet me kenë me mend në kry. Vajzat beqare kanë me kenë shumë të surprizume, sepse kanë marrë në shpi me ju a lypë dorën. Ka marrë djali bashkë me dajen e ti të malë. Në vajzat apo njërë një siklet pa-pam, sepse nuk dinë se si me reagu, se në fakt aja vajz është edhe e lirë, por ajo do të shqirtoj shumë një këtë mundësi që i ka arë, sepse djali ishte i kapën, kishte makinë, kishte një 3-4 dyqane, por aja është në dilemë a me marrë këtë, apo me marrë djalin që është e lirën. Por këshilla jeme për këtë vajzin është që me prit një alternativë të tretë. Shëndeti do të jetë shumë mirë, por disa persona të binjakëve do të kenë disa ndërhyrje kirurgjikale, pra do të bëhen operacion. Në fakt mos u bani më rek, sepse thjesht do të operoni apendicitin. Sa që jo shkretë është me në dhe ju më operu, se do të marrë me opamar, por parë zotën, do të marrë me komposto e me bëndol që e fa, e në nektë është edhe për ju, për të zotë rezikon. Pra një javë sa më qëneqme, shpresoj që dhimjat ju kalojnë sa më shpet, ju që jeni shenja e binjakëve. Kalojmë tek shenja 4, kalojmë tek shenja e gaforës. Erdhi sekretari John Kerry në Shqipëri, një pritje madhështore, i doli për para presidenti Shqipënisë, zoti Bujar Nishani. Me thonë drejten, me thonë atë që është, taman burë zotni, taman zotni, me 38 e gjysë a që u prej shtratit, e ka dalë para në aeroport, e ka dalë në rinës. I lumë nuk e bënë gjithë kush këtë sakrificë. Pra, zoti John Kerry, sekretari John Kerry, a i erdi dhe në tha që Amerika me Shqipnin duhet me shku sa ma mare, sa ma mirë, mas me ba kur shamat me një i tjeni, sepse është tërpë e mare faqja zez. Por, ma bukra që doli për senatorin dhe për sekretarin John Kerry, është që a i kishte gjak shqiptarit. Papa, me thonë drejten, tonë që i vinë Shqipni, tonë një shqiptar. Mor i herë në doli John Cena, a i që i merë dhe që me keqë që rrahet. Të është të doli John Kerry, të është pritit me doli Jim Morrison, tonë janë shqiptarë, qatë vinë, tonë janë shqiptarë. Por, marë bukra, është që përveç pritjes malështore që i bani zoti Bujar Nishani, aje qove edhe një restorant tradicional shqiptarë, edhe i qiti me hangër të shëbop, pilaf, poq plancash, grosh, tërshi, gjoth me erë, aje u knaq, me thonë drejten, edhe paparazzi që e ka kapë, nërko që John Kerry e ishte të hypë në avion, po e shifshin të lpi gishtat. Pra të regon që mikë pritja shqiptarit është shumë e madhe.
Për sa i përket çifteve, do të keni një javë shumë të rehatshme. Nuk do të ankoheni këtë javë që vjen. Thjesht do të thoni po po e gjo jo. Kënej ka me hi e kënej ka me dal. Ato që janë vetëm do të shkojnë në një lokal që të ngacmojnë sa më tepër vajza, sepse edhe vetëm nuk shtyhet më. Punë do të keni dhe do të merrni përgjegjësi që ju përket ju. Bravo ju qoftë. Në familje do të keni disa lajme të reja, sidomos ato që kanë vajza në shtëpi. Kush e din për shembull çfarë lajmit ka më dhënë vajza, sepse vajza ju në fakt është në punë shtetit, ta po vjen në shtëpi, apo ju thot babë nën, ka marrë një raport 9 mujor. Tash ju mas 9 muajve duhet me prit se çka ka ndodhur që më e marr vesh këtë gjatë që ju tha vajza e juaj. Mas shenja së gafores, është shenja e luanit. Pra është shenja e fundit, para se më ardhë i ftumi jem special për këtë javë. Gjithsesi, shenja luanit këtë javë duhet të kenë me një tjetërin shumë dashuri. Në fakt si është edhe aja palati që në 76, se thot, kur bën dashuri tha dhe i biri tetos, Sander Mafisha, o nene. Pra shenja luanit do të bëjnë dashuri këtë javë, por tregonit forte se këtë se keni emrin luani. Një lumët, vazhdojnë i kështu. Beqart janë në kërkim të dikujt që mja plëcu ta në qefet. Duhet se zbën me gjithë dike deri në 7 orë që del iPhone 7. Nërëshe nuk vazhdojt me jetu, nuk ashtë jetja. Po iPhone 7 në 7 orë, 8 orë, hapo dhe, ma mirë me thanë. Ushqehuni me produkte sa më të mira që t'jeni në një formë sa më të mirë, sepse shenja ju i tregon forcë, tregon karakter të vendosur dhe nuk ju falen gabimet. Por kjo javë është edhe për kopracat dhe do të kursejni shumë këtë javë. Një rast që kam unë për kopracat është këto, ishte herë njënit të djek shpia, mërë telefonin në të moment edhe vrapi bjen numër zjarë fikses. Shumë bukur e bjen zjarë fikses, so i bjen në zilja por tak e fik. Nërko shpia të djek, i bjen prap zilja 2 e fik, zilja 3 e frik. Mas që e gjysë orë, një orët që e kishte marrë zjarë fiksja, vjen aty të shude me zjarmin, i thot e i zot e shpi, si marrë burë, i thot, jo qova, i thot 30 herë zile, asë herë nuk morë në telefon. Pra, kopratësia do të arrinë edhe në këtë pikë. Në këto momente të ndërum të leshikus, unë do të thrasë në studio një nga studiusat e mi të shumë, pra që punojnë gjithmonë me mu. Unë do të thrasë studiusin kryesor, normal që nuk është në nivelin të mu, janë një nivel shumë i nalt. Në këto momente, unë do të thrasë zotin Virgin Taipi. Mirë se erdhë zoti Virgin Taipi. Hello, Mr. Bëshnjak. Kujtën se ma zhvulli dorën i hem. Hello, Mr. Chaip. Oh, my God, I'm so happy to be here. Oh, anglisht, eh? Zoti Bëshnjaku, me falë që po flasë shumë, po Anglia bandë vetën. Ba, se më që me në marë borë? Po sa marë kena i në Angli? Një ekspedit 3 ditore. Shumë bërë zotën. Me pa dhe i vetë 3 dit e kisha arru Shqipën kretë. Por, unë të kam thimë studi he me tjetë qëllën, jam e më të regu Anglinë tane. Ti ke emrin Virgin Taipi. Po. A mund në thush diqa ma tepër për këtë emër? Po, sigurisht që po. Po. Po të është një familja ime, po? Ashte shumë apasionume mas horoskopit. E shaf, e di, më ke thonë. Kjo të tregon jo vetëm emrin, po? Por edhe emrat e familjarët dhe familjes të emë. A mu është me ne i tregu këta emra, jo vetëm mu, e? Po dhe publikut. Po sigurisht, publikut se ty të kam dolej. Atëherë, mama e ka emrin Dashe. Dashe, shumë i bukur. Kurse baba, Demi e ka letra, ha? Por ndashni ma thrasin Demosh. A, qërën, Demosh, e? Pa. Baba jetë Demushi. Pa, pa. Pa, jaf Demushin, kam bo shtrimet e. Por, përveç emrave të familjes, ti ke edhe mi emrin e ke shumë intrigus. Taipi, shumë e mi emrë i bukur. Po, është trashëgimi familjare. A, trashëgimi. A, prandaj nga komet. Po, po. Zoti Bëshnjaku, unë them me t'i lajmë fjallët e te për ta. Dakor. Dhe t'vazhdojmë për atë që ti p'kiftu. Po, mërë vlo, vazhda. Pra, pikrisht për shenjën e Virgjëreshës. Shumë bukur, edhe unë t'kam thirë pikrisht, sepse kje dhe emrin në gjashëm. Po. Mund në fush pra studimin tam për shenjën e Virgjëreshës, sepse unë këtë javë ja kam lanë kolegut tem. Faleminderit. Asi gjo. Virgjëresha. Po. Ose, si që i them në gjuhën ti me shkencore, piliherdhja. Gjuhën ta në shkencore? Po. A qa po sa avancur, shkenca, piliherdhja. Po, vazhdo. Po, normal më zhitin. Po. Po, ishtu dhe thosh shkenca. Pse, a dhe me më fytesh e që? Ja, më nuk të fyma shkenca jote. Vazhdo me Virgjëreshe.
Pra, Virgjëresha. Dakord. Ka disa karakteristika të saj. Qa ka? Disa karakteristika të saj. Pa. Mos më prej mua. Jo më vëlla, më bën halal. Një. Pa. Është e tumur. Si ti? Kret. Vazhdo më dhe dyta. Dy. Është shtektare. Shkon degë dhe degë. E, si dalmysh, e? Pa, tre, a ka apo s'ka? Tre, normalisht që ka. Vazhdo pra, he? Nuk i hin kujt shpi pa lej. A, i lumë. Pa, a ka ma? Pa, katër. Pa. Edhe kur del, nuk del po e thonë miru pashin. Pa, ma. Edhe, pes, e pes ta kja. Pes, he? Që është pika ma kulminante, ma kresore. Ma e forta, he? Ma e forta, është qip. He, bro? Qa mi gjithë me kësaj? Qa mi gjithë, po të thamë vetë me qa mi gjithë, në gjithë pro ti, po ti për që ki orë? Po, he? Pika 5 po? Tregon që to që kanë qenë në Virgjëreshës po? Janë lule mos prek. A, kja ka ka 5 ta? Pa. Ta bëjnë shme fështirë me e gjithë. Shumë bukur zoti ta jipi, por në studimet e mija të shumëta, unë gjithmonë në gjithë shaj e thamë edhe nga një histori të vërtet dhe shumë konkrete. A keti një histori mërë zotë njësë, unë s'kam thirë këtë. Na tregot është ti. Ma mora prej gojet. Ta mora prej gojet, pa, e vazhdo. Pa. Sa deshta me të thonë një histori të eve që ka nëllë me grune tre. Bravo. Se ti e din se unë jam martu disa herë. E di, po, a mund është me ma tregu? Kja fundit ishte shajnë e Virgjëresë. Po, shumë bukur. A i ishte shumë e mirë me thonë drejten, me rinjë gjëna me te kota? Pa, po të mënë, po me që ishte ka që mirë, pëse e dove mërë buhë? Bësa unë se dove më e dhe, po më dove aja mu. Ej, ta mënë rezik zinja dhe ti, po, në të rëgaj herë këtë historinë tome. Ishte ditë shumë e bukur e ditë. Ishte dil. Dil. Ishte ditë e dile. Ishte zhegë. Qa bata, shku në Velipoje? I ja kërkun të shku me në shpi teme. Shkoj në shpi? Pa. Dhe ku shof grunë me disa letra në tavolinë të pa televizor. Nësë jam unë amandën televizorit i erë se e po të amandën të letra të thosh pas ka orë drita ta, ujna ta. Ujna ta. Normalisht. Telefonia. Telefonia. He? Qa i kryte televizori? Qa me pamër, Eder Bushnjohu? Qa pëmër? Qa me pamër? Qa pëmër, Virgin? Teletext. Teletext? Teletext. Pu. Po që ishte të bërë? Fash, ka fillu grëmë me mvu skedina, fash. Po një është to se që me tonë letra dhe teletext. Skedina, pa, bro, që s'pa mi? Ja, frohen. Që i të bërë, më i thamë është? He? Mlela, a tha, se veç dy golla presh. Si më i thamë veç dy golla presh, më i ke vu skedin? Po, po sa ke vu, më i thamë, a bën me di, he? Sa ke vu? 2.000 lek, tha. Po me 2.000 lek i thamë, ne blim tre buk, më i shtans. Më i shtans i ke thamë grus? Më i shtans, nuk ma mojti mi thamë, po. Sa mojti? Se meritote mi thamë. Ja, meritote, me pak e radhun, ja kisha thonë një rafjall. Me thonë atë qashtë e shi, thash për daljarë se mugrime të është këtë, se aja avu që avu. Pa, e ka avu atë 2.000 lekë që ka bo njëtë për atë punë. Dola, takova një shok në rrugë. Pa. Po shumë mirë, edhe fillova të i që halishtu, ishtu mnolli, mësë me a bau mërë burë. Pa. Dhe shkohën për më thotë, se s'aplikur di thotë për Amerikë, edhe i shalë, edhe ju shef zotë, atje rehatoheni. Pa. Po i thashun, po qëfar Ameriket, po i thëmë, po adin se aty ka gora me kuaj mu. Po, nuk ka skedin edhe. Nuk ka skedin edhe. Ja, marë mu nga thonë, doja jem. He. Doja jem, ja, ati e fa vetëm gora me kuaj, pra. Ose gora me qej, po gora me kuaj janë më tepër. Gora me kuaj, prit të zëtë rëzikun i thash. Ha? Prit të zëtë rëzikun, apo s'ka kajnë edhe vajzë karrocierit kja. Prit të zëtë. Taman, ja, me mdi mu nuk shka. E shtu pra koke, ja, dova mëne. Mdovi dhe më thonë. E, dova, nuk shkut. Mdovi, ja. Asti esa ja, pa. E kjo pra ishte historia jeme me këtë grunë e fundit. Shumë bukur pra mërë zoti Virgjin Taipi me këtë histori përsaj për këtë shenës Virgjëresë, po në kam thirë të studio. A je zoti ti mërë zotni me më tregu për shamull për peshorën si e tregaj me për shdoj avë. A ke studiu ti mërë, a ke studiu? Po, e kam studiu. Ke ke studiu ti? Peshorën. Po da thuj pra mërë, s'kam thirë këtë? Jo vetë peshorën, kam studiu dhe gjore tjere, për nesë. Vashdaj e, me roll. Vashda. A vashdaj? Vashda pra? Peshorja. Peshorja. Kjo shej për jave në arshme do tjetë kështu. Qiftet do kënë disa konflikte mes tyre, pa. Por edhe beqart s'kanë me kënë pa gja. Pa. Konfliktet do e nga më të ndryshmet dhe të gjithë kategorit e njerëzve, të hidraulik, të elektricistat, të biciklistat, etjer, etjer. Pa. Me financat nuk keni me kënë shumë mirë, pa. Dhe duhet me ba kujdes se janë këtë shtira. Shtira bo. Por, ajo gja që do t'i karakterizoj këtë javë, që mua të ba me lujtë meq, do t'jetë gjelozia. Gjelozia, e? Gjelozia. Shaja peshores pra do t'ket gjelozin.
Na thuj diçka ma tepër. Po, dhe unë për këtë gjelozi do t'i tregoj një histori. Na trego pra se s'kam thirr kot thoshit 5 herë. Dhe kjo gjelozi në historinë time është e bazuar tek ushtart. Tek ushtart. Tek ushtart. Shumë bukur, vazhdo. Atëherë, ushtart po konsultoheshin një me tjetrin se pse po bëjnë barcaleta vetëm për polica e për ne jo. Po, në fakt, barcaleta më shumë ti për polica. Për polica janë pra. Po na trego pra këtë historinë domën. Konsultohen, konsultohen. Ça më bë di çka që më ron sy, edhe ne ja kupton? Po. Edhe ting e gjen zgjidhjen. Mas konsultimit, eh? Mas konsultimit. Po çfarë të përfundimi? Wow, të shpjegon po më, vazhdo ti. Edhe thonë do në me bëj një urmë shkretin. Urmë shkretin? Urmë shkretin. Hajt, pa pra që me ka një fje që adhe në vërbandjes. Po mërë ha. Shkojnë të në shtart e bëjnë urmë shkretin. E bëjnën. Vend të kreparti? Po. Kalojnë javë, s'ka. Kalojnë mujë, s'ka. Asi fjallë, asi barcaletë. A kishin bo? A kishin bo, po. Po. Ata po të në frikë, noshtë në afën prisha, ardzua, qapitin. A shkojnë me e kontrollojnë me thoni herë që kojnë olmet? He, a shkunin? Shkunin? He, qa me po? Qa me po, ma? Tre polica me kalama të të në peshk. Ha, pra! Nuk ka ma atë është barcaleta mu ështare, jesë ka pas në herë, por barcaleta do të vazhdojnë gjithmonë vetëm me polica. A i zotit ti pra mërë zotit Virgin Taipi me në tregu e herë horoskopin edhe mas shenjës peshores që e shenja e akrepit? Po, normalisht që po. Mund është ti? Po, normal që mund dhe që i ka marrë me dokumenta. Mor shërliga të uja, na vazhdoj hera krepin, sepse unë studioj për ju dhe jetoj vetëm për ju. Pra kam ftuar studio zotin Taipi. Vazhdojmë. Akrepi. Akrepi. Këtë javë, jeta juaj në qift do vazhdoj si zakonisht. Si për herë. Sigurisht do keni disa konfliktet vogla, po? Por s'ka problem, sepse toleranca do t'ju karakterizoj këtë javë. Kush? Toleranca. Toleranca, shumë bukur, dhejt është mirë. Beqaret dhe të takojnë atë person që e kanë dëshiruar prej sa kohesh. Pa. Dhe me në fund të shmangin streset që të kryon beqaria. Bol strese, për bol strese. Sa dhe vete prodhej që e në beqar, bol streset kryen. Po, vazhdo me studimin. Zoti Boshnjaku. Pa. Ti e din që e në mujnë shkurt. E di mujnë shkurt. Dhe këtë mujnë? Shenja e akrepit do t'jetë mëse shumë ti për gratë. Për gratë, po. Po, për gratë. Shumë bukur. Pse mund thushti? Pse mund themun, he? Po, pse për ta themi tesh? Po, ma të regon... Se unë e kam studiu, se jam gjithmonë aktiv në ta punë. Nuk je kur pasim, he? Ja. Po, ma të hendres, po, dhe ti si shto me lgoj e herë, vesh... Po, vej mërë thaj, jam aktiv, thosh si pasim, po, vazhdo. Po, ma... Mirë, vazhdoj me akrepin, po. Akrepi për femrat do t'jetë kështu. Si. A e din ti mërë zoti Boshnjaku që në mujnë shkurt femnat flasin ma pak? Jo, nuk e di, se me e pa dit, s'ki shalon po a thonë në mision. Po pra, ta famun që për qem kje thirë. Po për këtë punë pra me në tragu, he? Thana Grant, flasin ma pak mujnë shkurt, po? Sepse këtë vit ka 20 dhanë dit. Me mba thonë, a me të mytë, a me e gjetë, për zotin kisha thonë mytë njëse si kisha gjetë kur. Jo, ma, për t'i ka ke i me e qëmë fort. Në vështë të më i herë, mosu këtu për në lëmë po më në duket. Dhe për myllje. Po. Akrepi në anën financiare, po? Do t'je kështu. Si marë. Do keni lek në përdur, po? Dhe do vazhdojni t'ba një dhurata, edhe pse ka kalu shëm Valentini. Oh, i ka ka në marakli dhurata, si puna jeme, he? Po. Me që më kujtove e edhe Shën Valentinin e dhëratët e tala që me ku e kaluve të e Shën Valentinin, a ban me e ditë so jam gnash kreti, jem kanë kafshu, më kanë hangër dhëmë. Unë me Shën Valentinin e kaluva, dhe në dullajt me qpis, më apa me shëshi. Ah, si tonë, për fuse, si tonë. Po, shumë bukur, shumë bukur. E unë besoj që të kalujme edhe të shenja tjetër, që e shenja e shigjetarit, si mas zotit Taipi. Vazhdojmë. Falim nërst. A si gjamar, bu? Shigjetari. Këtë javë do dashuroni dhe do mendoni që jeni më pasion më shumë se kur. Pa. Gjithçka do t'jetë perfekte, sa që do t'ju duket sikur jeni në ëndër. Pa. Partneri s'ka për t'ju lënë asnjë moment që të mërziteni, sepse e din se si më ja çu humorin. E din, pa. Me financat do jeni zhele. S'kini me kenë në herë ma këtë se kaqë. Asi. Thumë punit, po karoja mas left. Mas left, i shto kam thonë gjithmonë, e po vazhdojnë me thonë. Jeta në familje do t'jetë shumë burrërore. Po, shumë burrërore. Dhe me që më kujtu kjo burrërore, unë du me nda një histori me ju. Po. Që i ka nëllë një jetëm. Po. Se ne e në këshu si fis burrërore. Shifesh ti, ka ma atë tujtë, he? Një ditë,
I biri i kushirit tem pyet babën e vet. Po, pra kushirin tem. Po, pra çfarë pyeten? Babi thot: "Çe do të më thon taman taman fjala burr." Mër babi thot kushirin jem burr dhe më thon me kën zë shtëpiet edhe mos më akthy kërkush fjalën. Ah. Po. I thot i biri: "A mar bab, unë një ditë kam qef me kën burr si mama." Ah, fix. Po sa kën taman si gruaja jote e tretë, çe ki do? Do më thon çe të ka do, ha? Fix. Po pa pra se grun teme ko morre i kushin. Pas në shmet mar, o zdasore se gzi, je edhe njëtën reale, njëtën studentore, e njëtën si studiu si mal. Qa kujtove ti i tashma i? Qa të kujtove, mar? Po, ba, ba, shë ma kujtove grun edhe je. A, kujtove grun. Hajt, hajt, pur se të kodat e 7 vjetë pa qakrin, fam. Vështë dojnë një, he? Mas shenje së shqicetarit, është shenja e britsjapit. Shenja britsjapit vjen tek ju këtë javë si mas zotit Taipi. Vazhdojmë zotit Taipi? Britsjapi. Po, thuj e ti edhe britsjapin, mas anë e ta pa e mjullin vetë. Mirë. Mirë. Britsjapi. Po. Shenja e britsjapit do të ketë shumë probleme me shnetin. Po. Sidomos për ata persona që janë në moshë të thyme. Nga mosha 70 dhe 90 vjeç. Qa, a shte prej me këtë 90, e? Se prej të zënë me këtë 91, du të me shkutet shumë të të, e? I pa jam a zëti bësh njaku, për probleme me shneti njëm të thonë. Po pra ne i trago? Se ata mosh 91 me si i për janë, o zëtë bënë njënën. Po, a shtë, po. Atëherë, një studimi jemi thot kështu. Po. Një plak në moshën 87 vjeçare, shkën për herë parë tek doktori. Ja, muhabit. Mat më në kohë, për herë të parë, 87 vjeç doktori, he? Sepse i dhimbte të koma majtë. I dhimbte të koma majtë, po. I mërë doktori, thot jam marak shumë. Po pëse më i thotë, ato më dhimbte të koma majtë, më i thotë. Por sa? Po sa vjeç je, i thotë doktori? Po. 87. Po mje mërë zëtë një, i thotë, është ka me dhimbte të koma majtë, i mas harrë se je 87 vjeç. Normal, mu është abandë vetën. I thotë plaku, unë 87 vjeç e kam edhe kamen e djath, pos më dhimbte kur? Taman, edhe plak edhe i tumën. Taman, taman si gjysh jemi, shtë ka përkene dhe gjysh jemi. Pa përsa, po, pa, ishtë ka kënë krejt, dorë me një. Tështë i zëti Bosnjaku, unë mendoj që ta mylli këtu për sante. Dhe me mylli këtu? Pa, shpresoj që t'ke shmet i knaqën me mu. Shumë i knaqën, po. Alla teleshikusat, shpresoj që t'ke nmet knaqën me mu. Shumë alla ata, pa, pa. Falemi nërës. A si i gjamar bukë dhe si a jeme? A, po që është se bëllë këndajt? Unë e kam ditë, pra, mërë zotit a ipi, se unë bërë në lojnë, e masë mërë për kësit moshat të eqet. Që si bërë mishi tështë? Qënë mishi kohë, redi, por unë pranet kam thirë në studio, sepse kam ditë që ti nuk do të më zhgënje shkur, sepse unë gjithmonë kam bashkëpunu me ty dhe do të vazhdoj të bashkëpunaj. Falem nërës, shumë këtë në bashkëpune. Je shumë i mirë, mund është me kalu. Mërë dhe ta letrët e tuja. Hajde shi. Mërë pashim. Hajde shi, hajde. Hajde moshë të keshë, mërë dhe letrët. Vazhdojmë, Igo pra dhe Zoti Virgin. Unë besoj që gjaja ma mirë është që në këto momente të kalojmë të kshenja e ujorit, të kshenja parafullit për horoskopin javor. Në qovë se keni prej grunë tuj me dorë, pra shenja e ujorit, duhet me kërku falje. Nuk ka dhunë, as nuk ka zhullje për floksh, sepse duhet me thonë tonë mirë zëri, stop dhunën ndaj grave. Por ju, jeni njerëz të mirë të përgjegjshëm dhe duhet kuptoni gabimin tuj. Ju lumt, bravo. Beqart do t'jen kështu si më magnet, çdo një që do t'i kalojnë për para, do t'a bajnë për vedi. Ashtë muhabit, edhe me kenu jori, edhe mi bojnë njës për vedi, gjatë që nuk nolë për ditë. Ma në fund këtë javë që vjen, do t'ja bani qefin vedit me gjanët që kini andru gjithmonë për t'i blej, sepse do t'jeni shumë mirë me lekt këtë javë. Urime, urime, ju qeni shenja e ujorit. Ujori është dhe për atyne shenjave për personat që dojnë shumë shkollën e tyne. Një dit, një djallë qohet që si tremshëm, edhe bërtet, shkoni jate, i thot, qa ke marë babi, i thot, qa ke që bërtet? I thot, jo marë babi, i thot, marë sotën, kujtova sa të mu djekë shkolla, rre marë babi, i thot, marë shakeqen, se ishte anër, ishte thjesht një anër, po pikrish pra marë babi, i thot, pikrish se ishte anër, po, pra, ju që jeni të ri dhe që jeni në shkollë, duhet me edo shkollën, sepse është e ardhmja juj, dhe këtë javë, prind, duhet me eduku sa ma mirë fëmit e tyne. Në këto momente, pas shenjës e ujorit, jem të këshenja fundit për këtë javë, jem të këshenja peshqit.
Në qovë se nuk ushqeheni mirë, do të keni probleme të një pasnjëshme. Ushqimi është kryesor, por ushqim kryesor jo duhet me pas edhe për flokun të uj, nuk duhet me vazhdu më la me sapun e peslekësh, por duhet me vazhdu më la me shampo. Jeta familjare do t'jetë shumë e qëndrueshme, do t'ketë harmoni dhe gjithçka do t'vijojë në normalitet për shenjën peshit javën që vjen. Peshit këtë javë do t'kenë edhe një karakteristikë të tyne. Këtë javë ato do t'tallen shumë me shokët e tyne, por unë kam një barcalet në këto momente që du me nda me ju. I thot lepur i gjarprit, plaku i thot ma ban halal i thot që jam t'all me ty ton këtë ko që ne kira kenë shokë, se kam i thot i fije loje në rëmë. I thot gjarpe, s'ka problem mërbur, i thot nuk është problem. Ja por, zoni dhe sinqerisht, i thot ma ban halal, e kam me taman. Po s'ka problem mërbur, i thot gjarpe, t'kam falë, t'eshti, puna është pas me vazhdu këtë gjon. A, i thot lepër, i falem në e shumë, tak e këtëri hertë moshat keqen. Pra, si kjo barcaleta, ju do të vazhdoni të talleni me shokët e tu javën e ardhshme, por nuk është gja e mirë kjo punë, sepse ai që qesh, qesh vetin. Nga kjo këshilla jemja, unë uroj një javë sa më të bukur, një javë sa më të mirë. Nga Velipoja, unë kam në nëjtësh me himu la, po sepse është edhe ditë e bukur, do të vazhdoj të lahem dhe pas lamjes do të shkoj në shtëpi që të shplahem. Natën e mirë dhe ja kalofshi sa më mirë, një javë sa më të bukur.